Hey nerds, salam të e bo, review iPhone 14 Pro Max edhe unboxed. Shërën e këtë video në fund, bëjnë e like mundësisht edhe komentën i porsë me qëfar video me vazhdu. Pra, kjo është telefoni, është iPhone 14 Pro Max, e ka ngjyrën e zezë, është 256 giga, edhe po shkojnë a ka të ka dalë me hapin e parë, i cili është mja hek kitë letrën këtu, ka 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 kjo anë a knejna, kështu që, let's go. E këshyurim se qysh po do këtë është hera parë që po prejk iPhone 14 Pro Max edhe hera parë që për shot njajtë në ko. Koka ekstrem i bukur. Wow. Qa në kharë tjetër në kuti është chargeri, dhe me thonë veç kabla se pre iPhone 13 që të ndakë që i kanë hek adapterat edhe ndëgju se nuk ka, veç i ka këtë stikirat mrena manual në shtë sanet. Kështu që paketa sa intereson mo, e hekim. Edhe me njëherë pe hapim iPhone-in e ri. Hello YouTube. S'pëna lezit vetë, kështu që përlezim. Okej. Super. Hajde, u vezë. S'na qiti këta hello më do këtë hish, të këshurit e nolja për në qëtë. E, po, tash po. E lezim qështu, English, anglisht. Select your country, me zgjidh qytetin, shtetin, gati. Quick start, set up manually, mas me përdor me mask, si s'na vyn, shku në mask, ka qkaj covidi, hajre, passwordin, për bëj sekret, ma mirë, edhe përshini këtu dhe me thonë që kanë bo Dynamic Island, kanë kombinu software, hardware, sa një maj fort që kanë bo në iPhone 14, edhe kamera 48 megapiksel që veç e ka tash. Pi transferuje në fojlat prej iPhone-u djetër. Hale të këshurim sa shpejt për në kryen. The next day. Edhe po, iPhone-i veç u konfiguru edhe ja kom qit një case tash. Qëtu, edhe një kësi gjami mbrojt për arsye që mos më prish telefoni. Kështu që po du mjë të regu disa sende që e kam buki telefon ma special për blerin time. Edhe të janë ispër lock screenit që e ka ndryshu totalisht, dhe me thonë tashti e kena mundësin kër e hapim me Face ID, vish me majtë qështu, edhe për shambu mi ndru këtu e me shkurten, këtu e kom një wallpaper tjetër, këtu e kom një tjetër, edhe për shambu nëse dëna mi ndru në ajsen këtu, hina customize mu në mi ndru fontin, këtu numrat këtu, në gjyren e tjere tjere, edhe këtu për shamull tashti mune me qitë në ajsan që është e kom qitë në shkurtën këtu direkt me prejk cak edhe me më gjyte shkurta në snap, ama për heki për këtu i të se kom bëla nejna. Okej, e përbojna done, edhe sani ma kryesor, në këtë telefon është edhe kamera, si që dini, e kam bo një kamer 48 megapiksel, dhe me thonë që kap shumë detaje, që tash pja bëj një foto volani qëtu, edhe e shini se sa detaj ka, veq e keni pa në fakt. Edhe e kam bo dhe me thonë cinematic mode-in, e kam bo 4K tash, e 30fps, që dhe me thonë kam bo ndryshime drastike. E sa i përket Dynamic Island, e kam marrë një loj këtu, që o kam a thënë shumë të lujt, e cila është me një top që shtu, vjen topi, ti dush me munu me rrugë, si që pa të bona një pikë vetëse, tash të kiloja, edhe kanë bërë shumë sene me këtë Dynamic Island, që pithojnë, edhe një sen shumë interesant tjetër përveç këta i lojës, është për shamu kur më thirë së tash mu shkurta në telefon, edhe shumë që notification i kanë ndru krejt. Kështu që harët e provojna, e nga gati. Nuk ka pare. Ju përvoj. Okej, si që përshëni tash TV notification këtu nalt, edhe nëse du mi a qeli në qështu, ja qeli. Edhe kur më shkon nera, rrën këtë në konë qështu të full, e kur du me këshyru në vishë e maj pak qështu, edhe zmadhojt kjo Dynamic Island që e kam bo, ose kur e klikoj më qelit komplet. E tëni, edhe një shambull tjetër të muzikat, t'ja analizonës të s'pëdëra me marë copyright, hadë është të muziki me lëredanën. Kërë të bo play, dhe me thonë na s'pëmbohet play. Ok. Po, të një rrën këtë në altë,
që shpeshoni, edhe nëse moj pak del botë e madhe kjo Dynamic Island. Kena shumë tips and tricks me këtë iPhone që mundu me bo, edhe kam bo një farë seni si Samsungi që ka dhe me thonë tastir, kur shkruju unë diçka këtu, edhe dridhë kështu tastira ta ban një farë dridhje ding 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 si Samsungi kam bo. Sa një interesant, iPhone një shumë kam pëlqen, kësë me të një unboxing tjetër edhe një review tjetër të produktit keni me pa, ma që shtu. Edhe qka shpata për këtë video, faleminderit shumë që keni këshyrë, shpresoj që kena mujt me bo një video shumë kualitet me këtë iPhone. Gjatë kohës që kom e bo një vlog ose një sen, këna mujt me përdor këtë cinematic video që kom më konë shumë interesante. Faleminderit shumë që keni këshyrë këtë video, like, subscribe edhe komentoni për sa me vazhdu me YouTube. Peace.